Miqtë e mi, mirëdita dhe mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejt për drejt, si çdo mesditë, do jemi në shoqërinë e emisionit Me Zemër të Hapur, ku ditën e sotme do të flasim për një ngjarje të rëndë brenda një familjeje shqiptare në shtetin italian. Dihet që ardhja në jetë e një fëmije lumturon prindrit e fëmijës, por më shumë lumturon gjyshrit e fëmijës. Thuhet që fëmia i sapo ardhur është mjalti i mjaltit për gjyshin dhe për gjyshen, ndërkohë që nuk ka ndodhur kështu në një familje shqiptare në Itali. Një vajzë 14 vjeçe ka akuzuar në shtetin italian pikërisht gjyshin e saj për veprime të turpshme, ndërkohë që gjykata dhe hetimi në Itali kanë marrë për bazë vetëm rrëfimin e 14 vjeçares, ndërkohë që gjyshja e saj, pra bashortja e zotërisë i cili është dënuar nga gjykata italiane, thotë që mbesa është përdoruese e lëndëve narkotike. Por çfarë ka ndodhur në këtë familje, na një materiali përgatitur nga kryeredaktorja e emisionit Me Zemër të Hapur, Anila Akmataj. Një nën, një grua, një bashorte e cila prej vitesh jeton në Itali, do të rrëfej sot në studion e emisionit Me Zemër të Hapur, një histori që ka tronditur thellë familjen e saj. Në vitin 2017 mbesa e saj vetëm 14 vjeçe atë kohë denoncoi gjyshin, burrin e saj duke akuzuar për ngacmim seksual dhe veprime të turpshme. Gruaja shprehet se u bë arrestimi i tij. Gjyshi nuk solli prova materiale, vetëm dëshmia e adoleshentes u mor parasysh dhe burri u dënua. Por sot gjyshja kërkon të flasë publikisht, e thotë se mbesa e saj gënjen se ajo është një vajzë problematike, përdoruese e lëndëve narkotike dhe me sjellje të rënda. Sipas saj, prapa këtij denoncimi fshihen motive të errëta. E vërteta mes dhimbjes së një nëne dhe akuzave të një vajze të mitur, kush po thotë të vërtetën? Ndiqni emisionin. Rikthehemi në studio me mua avokati zoti Ylli Kameri. Përshëndetje avokat, mirë se erdhe. Ndërkohë jeni edhe ndërmjetës përveç se avokat në krahun tënd Lindita Hoxha, psikologe për të mitur. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje. Me çështje të tilla ju merreni në Shqipëri, por do të flasim për një familje shqiptare dhe akuzat që kanë ngritur mbesa e kësaj familje në 2017, ajo ka qenë vetëm 14 vjeçe. Ndërkohë që kam 67 vjeçaren drejt për së drejti nga Italia, bashortja e të akuzuarit, por ndërkohë edhe gjyshja e denoncuesës. Në atë kohë vetëm 14 vjeçe, aktualisht ajo është 23 vjeç. Përshëndetje zonjë, mirë se vjen. Përshëndetje. Faleminderit për emisionin edhe mora guximin që të them një gjë të tillë se unë jam bashortja dhe nuk e besoj kurrë me atë lloj familje, se ne kemi qenë në 95 që ajo lloj familje na ka shtypur me këmbë. Po si prindje, si nëna e si babai që shumë jep, më falën për sa fjalë që nuk i dim dhe mirë, shumë jep pjaçere, si thonë, për fëmijën, që të mbyllet edhe mos të dëgjohemi, të bëhemi gazi botës. Ndërsa neve kemi vutur shumë me atë familje, unë kam humbur lekët në Shqipëri, por kemi ardhur tu hajde se ka shtëpije punë sa të duash, erdhi puna na zbuan, shumë ankesa kishte kunati vetë, merrte burin tim në telefon, i thoshte që kjo më ka vjedhur këtë për të jëmën, e kjo më ka vjedhur unazën e gruas, e njërën e tjetrën, i duruam shumë. Na u munduan të na thonë në një vajzën këtu, vajzën e dytë, që të mbanin djalin e saj dhe ajo të vente në punë, dhe atë gjë bëra që s'duheshe bërkur, jam shumë borxhlie tek ajo vajza e dytë që nuk kam çfarë të them. Zonjë, ne në fakt e nisëm rrëfimin, më fal që të ndërpres, por nuk keni bërë një prezantim të moshës tuaj, të familjes tënde, jeni ju bashkëshortit e sa fëmijë, dhe të dalin pastaj tek vajza, nëna e adoleshentes, e cila në 2017 ka akuzuar gjyshin e saj, bashkëshortin tuaj, për veprime të turpshme. Më prezanto pak me familjen tënde, nga sa antar përbëheni ju? Ne përbëhemi, me gjitha të jemi 3 edhe 2-5 veta, por... Sa fëmijë keni ju, zonjë? Si? Sa fëmijë keni ju? 3.
3 fëmijë. Ky është prezantimi. Ta zëm dhe atë, por hajde. Kush është ajo? Se kur I thua atë, të dim kujt I referohesh. Ajo ishte vajza ime. Për momentin, jo për momentin, po për gjithmonë nuk e kam. Flet për nënën e 14 vjeçares, të miturës. Jo, unë jam gjyshja e asaj. Po pra, po kur thua asaj, ta kuptojmë edhe ne, kujt I referohesh, zonjë? Vajzës tënde apo mbesës? Të lutem, zonjë. 14 vjeçare. Unë e kuptoj që ju jeni në një hall dhe në një problem shumë të madh. Por teleshikuesi nuk po ju njeh. Kur nuk ju njeh teleshikuesi dhe ne që e dim shumë mirë çështjen tënde, të lutem e dashur, duke qenë se ke vendosur të rish në kushte të plota anonimati, të paktën ndiq pyetjen time. Ti sot je 67 vjeç, bashorti jot është 75 vjeç dhe ju jeni prindër të 3 fëmijëve. Si I rritet ti këto 3 fëmijë, duke përfshirë edhe nënën e mbesës? Po, kemi qenë në Tiranë, kam pas një burr me norma, ka punuar në një punë shumë të mirë në Tiranë, ka qenë gati avjetor, atëherë na disfatat që kam bërë unë me ato firmat, edhe ne u kthyem erdhëm këtu. Erdha këtu me fjala afër asaja, që të rinim, për në nas buan brënda një muaj. Pra, ju vajtët tek vajza juaj? Po. Po pra, se kur I referohesh asaj, kemi 2 në gjithë të histori. Ke vajzën, ke dhe mbesën. Kur I thua asaj, drejtohu me emrin vajzë. Okej. Ne morëm burin e asaj, burin e vajzës, dhëndrin tuaj. Burin e vajzës, dhëndrin, e morëm në telefon edhe I thamë që këtu këtë kemi ajë dhe I tha hajde Nisa, se ka shtëpi e punë sa të duash. Shtetas shqiptar apo shtetas italian? Jo, shqiptar. Shqiptar, po? Edhe vajtëm, brënda muajt, vajtëm atje dhe me gjitha të për një muaj, filluan nga problemet e tyre, jo ju mbajmë, jo su mbajmë, të ishim 2 vajza unë e burë, grua ishim 4, kisha edhe një pintime vete, edhe u bëm një qiksi shumë me vërte, unë ngritëm edhe ikëm. Në momentin që të ikshim neve, kjo na bashkë me burin e saj, vajza ime bashkë me burin e saj, na detyruan që ti lënim vajzën e dytë, që ti mbante djalin. Ja lam me mënyrë se ne do ktheheshim, po nuk kishim shtëpi në Shqipëri, kishim shitur, edhe me qasë kishim ku të rinim. Me mënë se do ikshim në vend tjetër. Atëhere, ja lam, ku kam shku në Shqipëri, mua më ka bërtitur motra, sa ke bërë, si e ke lënë vajzën atë mosh 12-13 vjeqe, fëmijë dhe u rrit me shumë halle. Ja rriti fëmijën. Po pse çfarë të kishe ka që motrat qëndroj tek motra? Pse ishte mosh e vogël. Po. Duheshe të kishte prindin afër, se kjo mosh qas të bënë. Po? Ne nuk I na shkojmë mendja se nuk I kishin këto hallet në Shqipëri. Unë I ka pasur gjithmonë me fjalë në një vend që siç thoshe unë bëheshe. Unë I kujdesesha shumë, unë kam 3. Unë nuk e krahasoj vajzën e madhe me 2 të tjerat. Se vajzën e madhe më ka pru probleme jashtë masin, dhe sa 2 të tjerat nuk më kanë pru asnjë probleme. Asnjë problem nuk më kanë pru. Të moshës I kanë bërë, po më kanë dëgjuar. Megjithatë, një 12 vjeçare, vajzën tënde ti ja lë vajzës madhe që të pas ka hapur kaq shumë probleme. Kishe një lloj besimi. Po më hapi shumë probleme se ma rau. Edhe ma zboj. Po? Ma rau dhe ma zboj dhe unë dojtërova e qova të një pritë mi. Po? Edhe ata e reguluan dhe më tha mami linda dhe një herë. është torturuar. Ajo ka qenë ka pasur sa probleme me them nga memoria nuk ka qenë tamam se mi ka dhënë sa shenja kur e kam pasur në shkollë, si që Malstafa e merja e çoja vetë, mi ka dhënë, por unë kam qenë shumë brapa. Nuk e kam lëshuar fëmijën në atë mënyrë që të qeshnin njerëzit me ata. Unë ju kam dhënë fëmijëve se tash janë pa vëlla, edhe do t'i detyrojmë t'i rivet mrapa. Atëherë u kthye erdhëm, edhe vajza vajti tek nipit, ma reguluan nipri shumë mirë për bukuri, edhe u kthyem prapë për zbytyre erdha unë, e lash burin atje te motra ime. Ishte vajza 14 vjeçe mbesa ime, vajze motrës. Asnjë fjalë të zë të s'kam dëgjuar nga xhaxhi. Pasandaj 5 ka pasur vëllai vet, asnjë fjalë nuk kam dëgjuar. Edhe vetë kam pasur 3 dhe një kushuri riti ka pasur 2, në që është rritur me kalamaj. Dhe kalamaj ka pasur një pik të dobët, ka pasur në fjalë i afronte shumë. Vajzët e veta nuk I ka dhënë një pështim. Ato thonë gjithmonë që ne nuk e njohim shpullën e babait.
nuk dim se kush ka qenë një pik i dobët me fëmijët. Unë atë nuk ja hedh poshtë, edhe ja hedh se nuk duhet të jesh kaq i ngjitur, duan autoritet fëmija që mos përfundonim kështu në këtë gjendje. Mirë, të bëj një pyetje duke qenë se vajza juaj e madhe i kishit besuar motrën 12 vjeçe. E rau dhe ti ke bërë një analizë tënden që ndoshta vajza vuan nga problemet të shëndetit mendor, atëherë si mundët që mbesën tuaj ta merrnit në shtëpi? Në shtëpi. Brava. Këtë që të dalë. Besa 5 vjeçë ka filluar të vjedhi. 5 vjeçë ka pasur ati burit italian që mua më ka falur shtëpinë. Ai kishte një djali, edhe që mbes kishte shumë shtëpi edhe me afrimitetin tim që unë i du shumë këta të moshuarit, i respektoj ashmase, biles edhe sot një grua në Treviglio, që na ka ardhur ti thot se në ndjem një ngrohtësi. Po kush ishte arsyeja që ju do rristit mbesën tuaj dhe mos qëndronte me nënën dhe me babain? Mbesa jon nuk se rritëm neve. Mbesën tonë, ajo e kishte në shtëpi, po vazhdimisht një të shpitime. Kur e kuptuat ju që mbesa juaj vidhte dhe jeni të sigur që i ka bërë këtë veprim? Ati italiani që ria unë që më fali shpini, vodi 200 euro, u bë alarmi, i ndori, i dham, ja këthyë mrapte dhe i kërkova falje. Po? Pas andaj ka fillua në Mercian Mas, 9 vjeqe ka fillu duhanin. Sa, në çfarë moshe? 9 vjeqe. Ju ishit në dieni si gjyshe? Ishim shumë në dieni, ja thosim të bijës. Po prindrit? Po prindrit? Ajo ja fshente burit, ja fshente të gjitha burit, nuk do të ti tregonte, ne ja tregoni se qa bën. Qfar fjale i thoshte burit tim, gjyshit të vetë, a i mi thoshte mua të gjitha. Grua, me këtë e kemi punë shumë keq. Kjo fleca fjale thoshte që këto nuk bëjë, dhe përda këta nuk na kanë dëgjuar fare në këto gjyqe që kemi bërë. Buri im që donë të fliste që fajtor janë prindrit, se vajza ime i dinte të gjitha që me fjalë gjërat që bënd të ajo në gjiro. Se ka thiru shkolla, ishte gati një 11-12 vjeqe, e thiri shkolla qëtërë në tokë. Kjo lidheshe me grup stanjerësh. Të huajsh, po? Me grup, po, me shumë, dhe i kam kapur unë në shpi, të t'i fuste brënda. Atje kam bërë gafën më të madhe, prandaj jam shumë fajtore të kaj burë. Se na ka thënë 100 mos shkojmë grua të kata. E kemi provuar kush janë. Edhe unë jam shumë fajtore të kaj. Por kjo, sa ka vajt në derë të këti burit, ma bëri një shoqja ime, kjo mori mbrapç. Kjo ka raur vjerën. Vjera 70 ca vjeqe e rave ndori me këmys për jashta i tha dhe fjallë më të tupshme. Se ajo më shau mua. Ta shti kjo gjdoj gjë që dëgjon të vajza ime në shpitime, ja të regon të gjitha burit. Unë burin e saj e mora të më bënd të shpi ma bëri të re, se ma dha të vjetër italiani dhe unë e bëra të re. Ky hariti bodhi na të shtëpi, na 100.000 tha mua që ti do bësh ta preventivin, doli një 150 dhe robat dhe gjirat mi buri skandal, nuk është mi buri moderne. Në konë që i kanë ardhur sot gjëra moderne. Më buri një shkallë që më thot hidrauliku, unë 10 minuta më i zonjë kam dënjë këtu dhe desh rash. E shikoni se qa shkallë e kesa, si do hash hundët. E ndruam, e lajmërova e ndruam. Çdo gjë nuk më pyste se i thoshte atyre shqiptarve që i merte atje, që kjo shtëpi do m'ngelet mua. Dhe kjo vetë hapte namin atje kur jetojmë ne këtu në Itali, u thoshte që atë do t'a fus brënda dhe asaj do t'i marrë shtëpinë. Kjo nuk ka një kasë në tu, më falë të shtenë që ta zgjidhi këtë punë, se kjo është tamam, janë këtë gabim. E nëse, e ka pak të vajzën, unë që do futesh atje brënda, i bran nami, i forna, ata të tre po frisin poshtë, që doli, më falë për shprejse, nuk e them, si doli në balkoni, u thyre atyre ajde, unë që lova atje, e mora, i ndyta lartë, i kola, tira vlaj në telefon me njerë, i thash, këshu bëri motra jote. A i tha, në të lutem shumë ta, mos të marri vesh babi, ta se a i ka pistolet në shpi paleje. Një kjo. Një familje që thurur, ka pagua shtetin italian, ku sa letin kishte një bens, erdi i bori me shtëpi, u bë me makina, të shoqes makin, atëhere kur erdi punoj të mua. Edhe bërtiste në tarata, nona, baruan lekët. Pa fatura e ka bërë shtëpin. As një fatur nuk kam, edhe unë nuk i kam bërë as një gjë. Ne unë jam koke këm gabim dhe faj me fjalla, ajo mua nuk më shqipë si fare mbes.
Mirë, ne do flasim për këto marrëdhënie të ndera të dy familjeve dhe unë shikoj që ju keni një lloj mlefi të akumuluar pikërisht për familjen e vajzës tënde, për dhëndrin, për nipin, për mbesën. Ime, sa të shprehje që po të ndëry, e ka parë në një vend ka qenë edhe kjo fajtore, i shkonte një burit italian mbrapa. Dhe buri nuk e kuptonte se ishte kjo që i shkonte mbrapa ati, po ne kujtuam se ishte ai që po i shkonte mbrapa kësaj. Edhe buri im shkonte atje me këtë kjo në mëngjes në 7 atje, në 12 kene, gjithmonë edhe harrinte thoshte që unë thoshte, i kam dashur shumë. Nuk na ka dashur asnjëherë. Atëherë, thash edhe një herë, shikoj një mlef të akumuluar të një nëne për raportet me të bijën. Kur ka marrë atë. Për të bijën, po ju thatë pak më përpara që ju i keni bërë një rezume të gjithë ngjarjeve, se po kalojmë nga një ngjarje në tjetrën, dhe thej që unë kam dyshimet e mia që vajza mund të vuaj edhe nga probleme dhe çrregullime të Që në shtëpi, po mund të vuaj, po sot. Po atëherë mos t'ja delegojmë dhëndrit. Atëherë mos t'ja delegojmë dhëndrit. Zonjë, mos t'ja delegojmë dhëndrit të gjitha. Gjithsesi. Dhëndri është kryesori. Atëherë, a mund të dalim pak çfarë ka ndodhur në 2017-ën, kur mbesa ka qenë vetëm 14 vjeçe, nga gjithë këto probleme? Vini vajta në Saran te motra ime aty në Dënjan Plash, mi mori 100 euro. Na vite në për çanta, vite gjithmonë burin tim e vite gjithmonë. Ajo e ka pranuar vetë që vjet. E ka dëshmuar dhe vetë që ka qenë e lëngës narkotike, kam qenë mashtruese, kam qenë hajdute. Kjo i ka të treja këto që i ka ashtu, prap ata nuk e kanë dëgjuar se gjoja është fëmijë. Fëmija bën qatë të doj. Në kurizin tim të shpëdera, se ka qenë regjistruar në komunita. Të shkonte në komunita, hinte dilte asistenca sociale. Një psikologe ka thënë që kjo është mendjen e ka të ngritur shumë si një grua e madhe, veprimet i ka të moshës, po trurin e ka shumë të avancuar. Me fjalë që kjo të linte do pjo gjashtë në dorë të linte. I thoshte gjithmonë burit tim, ti e gjyshi e shumë i mirë, ti të flet për mirë, ti të edukon, edhe jati sa që ti të do shumë. Pastaj ka i pati jone sa që para burit një dyqan, që shkonte te ai dyqani e qëlloj me grushta, plus ka vrar kunatin, plus ka qëlluar kunatën, ose ke qenë buri vetë që ti ndante, ajo ishte me barë me djalin, dhe shë mbyti kunatën. Dhe sa me mua ajo ka pasur gjithmonë frikë, unë kam pasur autoritet shumë të madh tek ajo. Pikërisht, prindërimi autoritar çon edhe në nivele të tilla konflikte brenda familjes, sidomos kur vajzat apo djemt krijojnë familjet e tyre. Zonjë nderuar, do ndaloj tek gjitha këto ngjarje, do më thënë si rrjedhoja asaj çfarë ka ndodhur në 2017-ën. A mund të ndalojmë pak tek akuza shumë e rëndë për bashortin tënd dhe gjyshin e 14 vjeçares në atë kohë? Çfarë ka ndodhur? Pse akuzoi bashortin tënd? Vini masi unë e buri kemi qenë në shtëpi të dy. Kjo lajmëroi vajzën që kisha në një vend tjetër, lajmëroi dhe atë të voglën, u bën të tresë dhe ajo ishte në vendin e saj, bashkëjetonte me një italian, edhe i bashkojnë ai pruri dhe Razilja. Kur Razilja tash ç'në këto të treja, nuk më shkojnë mend, unë isha në shtëpi me burrin. Edhe gjitën lart. Unë gjitën lartë të treja, unë gjitën lartë, asë të shumë, që ka bërë vakitës, që kini të rejo këtu? E ajo, e dyta dhuru ullurimat bërtisteve, ullurinte që na bërje, nuk e di, një gjitë të tilë. Ati, që ka? Kjo thot e bie kësaj, thot akuzon baban tonë, thot të kre ka prek me dorë, jo se ka bërë në një, e ka prek me dorë. Veprime turpshme, po? E ka prek me dorë. E ullurimat e mija, qatë bëra dhe une, qatë ishte kjo, e aji u pi komplet. U verdh në fytyrë u bë dy, sa dëgjon sa mos ta marrin vesh njerëzit, se ne nuk kemi dëgjuar që jemi zë në familje, të tilla ne kemi për gjithë gjërat e asaj, mi tha mua, pero neve duhet ta dëgjojeni sa, por nuk janë të vërteta. Me fjalë që ta heshnim, asë çum në polici, asë lajmëruan, asë një gjë, se nuk doshin të arrinim në këtë grad. Dhe çfarë ju tregojnë besa e dashur? Më thot mua që hajde sot të pim një kafe. Unë rritën vajtën pivëm kafe. Edhe ati dorish me mua të ndaje. Dakord. Edhe unë fillova të bëja veprimet e mia, e hoqa dhe shkova te një italiane që më donte shumë dhe ajo më ndënja tek ajo. Ky kishte vajtur ke doktori i familjes edhe i kishte thënë, është një çështje në familjen time kështu. Unë i kishte thënë, ato le të bëjnë çfarë të duan se ajo është faji im që unë to si kam prek me dorë. Dhe harritëm në këtë gjë. Ma grua nuk dua ta humb. Se unë me grua në këtë farfegje, çka kanë bërë ato, duket veçja shumë i ullët. Unë kam qenë me shkollë të lartë.
nuk më duket vetja një burr normal që unë të ka ta mbisem kështu. Thret doktore familjes, thot, shiko zonjë, thot. Mos u merr me një fëmijë me kaq probleme. Se kus ka pasur nënën mbrapa, vetëm ty të ka pasur mbrapa, dhe ti ajo ka pas një urrëtie të papar për tyja, ti atëre nuk ke çfarë të bësh, po bashkoj u burrit. Edhe këtë bëra, u bashkova me burrin, atira infrakt. Zonjë, duhet të ndalojmë, duhet të ndjekim një linjë, sepse deri në këto momente e ke treguar historinë shumë rëmuj, besoj, për të ftuarit e mi në studio, të cilët po më apohojnë, sepse nuk kanë kuptuar asgjë nga historia jote, por edhe për teleshikuesit. Ne, si redaksi, e dim shumë mirë rastin tënd, dhe të kam pyetur disa herë çfarë ju tregoi mbesa në lidhje me bashortin tuaj. Jo çfarë bëri bashorti juaj dhe ku shkoi tek mjeku i familjes. Çfarë pra, ku ka qenë, pse ka prekur me dorë, se pak më përpara ju thatë në shtëpi dhe gjithmonë në shpitime. Ju lutem, pak më përpara ju thatë që dashuria për fëmijët e burrit tuaj ishte pa matë me të gjithë. Por në Itali gjërat kuptohen ndryshe. Prindërimi është ndryshe dhe ne shqiptarët e kemi ndryshe. Dhe ti e di që një baba shqiptar për mënyrën se si e ka takuar vajzën e tij në derën e shkollës kur ajo mbaroi procesin mosimor, kaloi në një dënim për babain, sepse ne si shqiptar nuk e njohim sensin e masës. Nuk po flas për bashortin tuaj, por mbesa çfarë ju ka treguar? Kur vinte në shtëpinë tuaj çfarë ka ndodhur? Nuk ka treguar asnjë, ka treguar nënës vet, atë ditë nëna e vet i ka thënë, sot nuk do më shpëtosh nga gjestet që bën në rrugë. Sot do ta marrë vesh baba jot. Dhe ajo i thot që unë e bëj këtë gjesten ka baba jot. Po çfarë bënte pra në rrugë? Ta kuptojmë edhe ne, çfarë bënte? Çfarë bënte? Në shkollë ishte 0, kishte ngel në klasë, 2-3 herë. Ra në tokë e thiri të jëmën drejtori dhe i tha çoj në pronto soccorso. E çoj në pronto soccorso i doli droga. Ne i kemi ditë gjitha nga goja e saja. Po ç'lidhje kanë veprimet e mbesës me atë që i kishte ndodhur me gjyshin? Pra, çfarë i ka treguar të jëmës? I mblodhi e jeme vet për arsye, se e jeme vet ishte që ne kemi filluar të flisim shumë se ajo po shkonte mbrapa një italiani. Të lutem, edhe një herë Nuk i tregonin burrit të saj asgjë, por hashim turpin me vete. Hashim turpin dhe shikonim që me fjalë bënte mkese të mia. Dhe i ka mbushur mendjen atij burrit, jo vetëm unë, por dhe vllai vet i ka thënë, që çfarë po të bën gruaja tjetër sot mishim me dy sy, dhe ai nuk tregon asgjë, thotë e kam unë në dy shek. Atë vajzën time dhe ajo vajzën e vet, unë e kam marrë në qafë vajzën time, për arsye, më fal për shprehjen, më fal që po të them këtë, ai e ka marrë në qafë, ai e ka lejuar të bëj ajo çfarë të dojë. Ajo shkonte në bank, vinte muaj për muaj burrit na 1.000 euro. Vajza ime. Mirë. A jeni në shpitëm, sa mua vajza jote sa po më 10 lek. Shiko, ne në fakt po tregojmë hallet e familjes tuaj dhe nuk kemi fokusuar fare tek mbesa jote 14 vjeçe, por më shumë tek nëna e saj. Mbesa ime ishte kjo punë, që tha, mua unë që bëj këtë rrugta, më ka baba jot me më fjalë në këtë. Atëre, ndalojmë pak këtu. Ndalojmë pak këtu se është momenti të ndiqem hapësirën e parë publicitare dhe rikthehemi më njëherë në studio. Çfarë denoncime shka që pretendon vajza jote? Se një vajzë e një babain, ashtu edhe një grua një babain. Ajo është hakmar. Se ajo thot që nena vjen keq për atë, për naj ka ardhur edhe një miku jona ndë, që ajo thot më vjen keq për atë, po të vej kjo brenda, se unë jam kundërvën asaja. Ne harritëm deri atje sa më tha që ti shko në Shqipërita dhe ne do ngrim 2 djem mafja, tha. Janë këta që vrasin burrata që kapen vajzat. Kjo atje filloi sheri papar dhe unë kuptoj që kjo ishte punë e shtëpisë. Kata kanë ndeshur me më marr shtëpinë. Shtëpinë në Shqipëri. Shtëpinë në Shqipëri apo shtëpinë në Itali? Në Itali. Shtëpinë në Itali. Po. Po, shtëpinë në Itali se e ka bërë ai, e kam 3 kaçe vil. Edhe është dëgjuar, është publikuar gjithmonë në për... Dhe aktualisht sa është dënuar bashorti juaj? Se vetëm për bashorti nuk kemi folur në këtë emision. Bashortin tim nuk flasë e ka marrë unë në qafë dhe bashorti tim nuk është në gradën e asajte. As duhan, as traki. Sa është dënuar, zonjë? As bir. Sa është dënuar bashorti ju? E kanë dënuar 7. A i tha që këtë vajzë e ka marrë familja në qafë. Dhe nga i nati ata me fjalë, unë fola s'kam burë të tillë gjukatit, ajo më zori gjuhën për jashtë mua. Do me thënë që ata e kishin bërë punë të veta, i
kishin realizuar qëllimet e tyre edhe mbrojshin me atë fëmijë që ishte 100% për t'u kapur. Pra, është dënuar me 7 vite hiqje lirie bashkëshorti yt nga gjykatat italiane. Dhe ti thua, dhe ka arritur në 4. Dhe ti thua në fakt që nuk ka asnjë lloj prove. Mendon se gjykatat në Itali të dënojnë pa pasur prova? Po. Nuk ka prova. Kanë ardhur letrat në shtëpi mua. Nuk ka asnjë lloj prove. Ka fjalët e Po pse nuk na i ke dërguar edhe ne ato letra, zonjë? Ja të shti unë duhet të marr, nuk duhet të bëj publike se unë ka në dorë avokatja këtë punë, që po më merret. Edhe avokati ka thirrë vajzën time të vogël dhe i ka thënë dëgjoj, babai tënd nuk është i kësaj grade. Se kam vajtur, e kam parë, e kam dëgjuar, e kam bërë të gjitha ata, nuk e ke babai në këtë graca, por këto fëmijë që janë sota të futi në këtë gjendje, tha kështu sa. Por kur një vajzë, siç është mbesa jote që ishte problematike për zonën, ishte problematike për shkollën, kishte shkuar në një shoqat, ndiqje nga psikolog, si mund t'i merret e mirëqen një akuzë për gjyshin e saj, kur ti thua gjykata e ka gjykuar me 7 vite dhe e ka rrëzuar deri në 4 vite pa pasur asnjë provë. Kjo për mua është shumë absurde. Shumë absurde. Po unë e shikoj gjendjen e asaj vajzës time, nënës së kësaja, çfarë urrejtje ka për neve. Çfarë urrejtje ka për ne? Po ti ke bërë një analizë vetes tënde pse kjo urrejtje? Jam unë fajtore. Fajtore për çfarë? Se kam afuar shumë këtë vajzën dhe vajzën e saj e kam përgjuar dhe kam kapur në shumë raste, jo në një. I kam shpëtuar jetën në shumë raste. 4 veta, ti fuste lart në shtëpi. Vetëm ajo pa njeri brenda, ju doli për jashtë dhe u bënte me dorë ngjituni lart. Unë kam plasur ka plasur lufta atje. Deshu zumë ura me ata djemt dhe unë nuk je denancova. Se të zdinte gjë, atë babaj se kjo çdo gjë na dinte përpara mos ta marri vesh burr. Atëherë, të bëj një pyetje tjetër, 2 vajzat e tjera të tuat. Çfarë marrëdhënie kanë me motrën e tyre të madhe dhe me mbesën? Nuk flasin, nuk duan ta shohin me sy. Ato janë pozicionuar në krahun tënd dhe të bashortit tënd? Po. Pra, problemi nuk qen ke vetëm ti, qen kanë edhe motrat. Janë me mua vajzat e tjera. Jo, nuk më kuptove. Pra, vajza juaj e madhe dhe mbesa juaj nuk kanë probleme vetëm me ty dhe me gjyshin, po kanë probleme edhe me tezët. Po, dhe me ajo. Edhe me motrat. Kanë fare se e din çështjen që i flasin edhe ajo pse mbroni atë ju dhe s'më mbroni mua. I ka shmangur dhe ajo me këtë punë, çfarë kanë dhënë, pse mbroni atë dhe s'mbroni mua. Ka ardhur më vrasi burri me pistolet në shtëpi bashkë me djalin, ajo rinte në makinë dhe shikonte gjendjen. Që qa do bëni buri vetë, buri nuk doli nga shtëpia. Po mirë, gjatë gjithë emisionit ke akuzuar vajzën dhe ndrin besën. Dhe ndërkohë, një minutë, ta bëj pyetjen zonjë, ta mbaroj deri në fund. Dhe për gjatë 2017 dhe deri në këto momente që flasin, buri jotë është i dënuar dhe është në burg. Atëherë, ti jeton vetëm, apo jo? Nga 2017 dhe deri tani, ke pasur probleme nga dhëndri, nga vajza dhe nga mbesa? Kanë punë me mua ta shi kanë filluar që i kundërshtoj mua. Se me mua u knaq me leka, i mori 50.000 e futi në gjë. Të lutem, zonjë, ke qëndruar kaq vite vetëm. Je vetëm në këto 5-6 vite. Unë kam problem ti mi A ke në këto 5-6 vite, a ke ti në këto 5-6 vite më të voglin ngacmim prej tyre? Ja, nuk kam vajtur unë. Po atëherë, çfarë do të thotë kjo? Atëherë, unë kam shkuar që ta tërheqin denuncës të është tuk partizës mos ta marrin vesh. Të riq, ajo prape ade atje më ka akuzuar. Sikur unë dhe jam ullur tipus ka Tani, ty të vjen turp për ngjarjen e ndodhur dhe pse bashorti është në burg, apo kërkon të zbardhet e vërteta dhe mund të jetë viktim. Drejta se nuk mund ta besoj në këtë farë se ajo na ka pas. Po në qoftë se ka drejtësi në Itali, siç ka, dhe bashorti yt është dënuar me 4 vjet heqëllerie. Atëherë ti pse nuk e beson drejtësinë italiane, ku mbesa thotë që po, gjyshi ka bërë veprime të turpshme me mua. Po mbesa më ka dhënë shenja të këqija mua me zonja Elvi. Mos i ta besoj. Po çfarë duhet bëj drejtësia për ta besuar ti pra? Se ti thua unë duhet dalje drejta. E drejta sipas drejtësisë italiane është kjo, që gjyshi 75 vjeç çdo dënohet pasi ka ngacmuar mbesën. Kështu ka folur drejtësia. Si kush e ka parë? Është dëshmia e mbesës. Sepse ajo thotë që nuk ka pasur prezent njëri tjetër dhe ti e pohove pak më përpara. Kur mbesa vinte, sa herë kam qenë prezent, sa herë nuk kam qenë prezent. Po ajo vinte për të vjedhur me e vinte.
A i më thoshte mua erdi mi vodhi lekët? Po fakti, ja pra, zonjë, fakti që vinte për të vjedhur, nuk do të thotë që burri juaj nuk e ka kryer veprimin. Po më pse i thoshte mua burri çdo gjë fjalë që bënte ajo? Po burri mund të t'i tregonte këto për të fshehur veprimet e tij ndoshta. E marrim një nga pikat. Unë një gjë të tillë nuk kam për ta besuar kurrë. Në rastet e asaj familje që ajo ka dëgjuar, gjithmonë që na ka sharrë, ai ka thënë burrit një herë, le të digjen si miu për neve dhe e thiri burri imi, tha, hajde këtu sa të shish, po plas kaldaja, tha, hajde shikojnë që ti e ke bërë këtë shtëpi. Alasi ajo i ka thënë hapu këty ata të digjen si miu. Zonja Elvis, ç'a do ketë ajo fëmijë për meje? Kur ajo ka dëgjuar nënën dhe babain që na kanë sharrë për natën neve. Për çfarë sy? Ajo ka pas një urrëtie të papar. Po nga se vjen kjo urrëtie pra zonjë, sepse rritja në mënyrë autoritare, pavarësisht se janë bërë disa studime kohët e fundit, prindërimi liberal apo ai autoritar dhe ka prevaluar ajo autoritar, ndoshta veprimet e tua kur vajza ka qenë adoleshente, kur ka qenë minorene, kur ka qenë fëmijë, mënyra se si jeni sjell ju me të, ju kanë çuar deri në këtë pikë sot, se nuk ka fëmijë për të rryer nënën. Ta siguroj ju këtë gjë. Kryesore që do t'i bësh ekspertizmi asaj vajzës. Edhe thot i kanë hequr trurin, ja kanë vënë në tavolinë dhe ja kanë vënë prapë. Asaj do të bërë ekspertizmi duar dhe gishtrin ku ishin. A një gjë që nuk u bë. Zonjë, veprimet e turpshme të kryera ndër vite ose të kryera për një periudhë kohe të gjatë, nuk ka se si të vërtetohen kur kryen brenda familjes, brenda një banese dhe ku kanë qenë prezent vetëm 2 persona, gjyshi dhe mbesa. Atëherë çfarë prova vazhdoi ti për këtë gjë? Tu ka njerëz që kanë bërë dhe 30 vjet brenda dhe kanë dalë të pafajshëm. Qartë. Unë shpresoj që bashkëshorti të jeti pafajshëm. Po ajo ishte në një rrugë se nuk është, a kam besa të tjera unë? A kam besa të tjera që vine dhe ke qetë me i pa ca fëmish? Qarë fëmish të vjen të merti, kur shikoj po më digjet shpirti, po më përvëllohet flaksat e edukuara që janë. Si ka mundësi? Ate kanë lejuar. Por ndoshta edhe natyra jonë si shqiptar dhe Ballkanas për mënyrën se si qasemi me fëmijët dhe te kalojmë mbrojtjen e një të miturin, ndoshta përgëdheljet e një babaj apo përgëdheljet e një gjyshi nuk kuptohen nga shoqëria italiane. Nuk kaptet ma kur të ti gjyshi je i mirë. Pse nuk më delë për balë? Pse na ka vjedh gjithmonë në çan vinte vite, kush të vjedh? Kush ka pse duhet të lutem problemet e një adoleshente e të mos i lidhim me akuzat që ja ka ngritur për shkak të gjyshit edhe ngacmime, të lutem. Ato që pin, ato ku nuk të çojnë. Në fjalë, në imorilet, në fjalë të pista, në fjalë të ashtu, e pak të që ky ishte urë, e qëlloj e jëma në syta saj e qëlloj, në syta saj me grushe ka qëlloj, ja ka put me grushe. Atëre, kemi dëgjuar vetëm një version të historisë, dhe ky është versioni juaj, i të akuzuarit dhe i gjyshes që mendon se është një skenari ngritur për shkak të problematikave që keni pas në familje. Pak më përpara unë prezantova zonjën Lindita Hoxha, e cila është psikologe dhe që në gjykatat në Shqipëri merret jo kryesisht, po merret vetëm me të miturit. Tani, çfarë i ka bërë përshtypja saj në gjithë të histori, dhe më pas fjalën do t'ja kaloj avokatit zotit Ylli Kameri. Lindita, çfarë kuptove nga kjo histori duke bërë paralelizma me të gjitha dosjet që ti mbron në gjykatën e të miturve? Si rasti në fjalë, kemi plot raste të tjera që na vijnë nga Italia. Për shembull, dhe gjykohen në Shqipëri. Po pse? Dhe i bëjnë kallëzimet në Shqipëri, pasi vijnë gjatë muajit gusht dhe shtator me pushime. Dhe jo për këtë moshën e kësaj 14 vjeçare, por dhe 5-6 vjeçare, që është te normave njerëzore. Të gjitha këto kanë një origjinë. Vajza 14 vjeçare është e pjekur. E asaj kohë, se sot është 23. Po, flasim për moshën. Është tepër e pjekur në atë çka thot. Por ndodhur me gjitha këto problematikat që ajo pas ka pasur, që pohon gjyshja e saj, që përdoruese lëndë narkotike. Përdoruese 1, 2, 3, kjo duhet të ndiqej dhe nga komuna dhe nga psikolog. Ndiqej në atë kohë, thot. Ndiqej, në rregull, s'ka qenë rehabilituar dhe për ta hedhur vëmendjen e saj, për gabimet e saj, ja ka hedhur gjyshit se hëmëse mosh madhore, por s'ka kuptuar që ajo është vepër penale shumë e rëndë që rëndon mbi gjyshin dhe asnjë gjysh nuk e bën këtë. Pra, sidomos ne shqiptarët.
asnjë gjysh dhe gjyshe nuk e bën një gjë të tillë. Po pse më nuk kemi pasur raste shumë të mëdha pedofilie, jo vetëm nga gjyshja, por edhe nga babai. Të paktën kjo duhet t'i analizojmë sipas natyrës së tyre, sepse nëse një gjysh është jo biologjik dhe ndodh, por nëse gjyshi është biologjik nuk ndodh. Nuk ndodh. Flasim për veprimet të turpshme. Për veprimet e turpshme. Nuk flasim për avancimin e këtyre veprimet të turpshme. Gjyshi është dënuar në këtë rast kot, s'ka pasur një avokat të zotin. Po nga nëzore ti këtë konkluzion? Po ja, do ta arsvetoj. S'ka pasur një avokat të zotin. Pa fakte dhe prova s'ka përse të dënohet. Mirë, po jashtë ligji është më jashtë përse sa në Shqipëri. Në Shqipëri sot ka filluar. Por këtu kemi të bëjmë me shtetas shqiptar të cilët marrin vendimet penale në shtetësi të huaja. Dhe shtetet e huaja e kanë më të ashpër dhe ndoshta e kanë marrë dhe pa fakte. Ndërsa ne në Shqipëri kemi, nëse s'ka fakte, të provojmë. Çfarë do dënojmë neve, kur s'ka fakte? Se dhe unë mund të them diçka. Veprimet e turpshme janë kryer midis dy personave, gjyshit edhe mbesës në këtë rast. Po, varet në kë vend janë kryer, kur s'ka një kamerë aty në rrugë tek shkolla në obor, kur shkoj e mori nga shkolla ku? Nuk e thot, nuk e qartëson. Kështu që gjyshi duhet marrë një avokat, ose të bëj një kërkesë, një avokat të zotin, ose të bëj një kërkesë për ekstradim dhe është shtetas shqiptar të gjykohet këtu. Jo, është edhe shtetas italian, po vepra penale është kryer në Itali. Është kryer, po s'kemi fakte. Çfarë do dënojmë? Do dënojmë njerëzit pa fakte. Si mund të dënohet një person pa fakte? Jo, ku e nëzori konkluzionin që nuk ka fakte, sepse zonja nuk ka konkluzionin e tha shumë mirë zonja, unë do t'ja bëja pyetje e shkruajta, por e tha në fund, të gjitha rastet kanë një origjinë, duan të marrin pronë, sepse zonja s'ka djalë dhe ndërhyn dhëndri të marri pronë. Ka që pa aftë ka qenë psikologja italiane për të mos kuptuar që këto halucinacione, këto gënjeshtrat e një të miture... I ka kuptuar, por s'ka kuptuar që ajo ka shkuar deri në këtë përfundim që ja ka hedhur vëmendjen, ja ka hedhur psikologja është një psikologe bashkiake, nuk është penale, penaliste të punave, e kupton? Dhe nuk e ka kuptuar që kjo vëmendjen e saj e ka hedhur te gjyshi, sepse ka dëgjuar dhe në shtëpi këto problematika që si ta marrim shtëpinë, fusim gjyshin burg e marrim shtëpinë, ose vrasim dhe nënën dhe shtëpia na ngelet ne. Të lutem, Lindita, qofse gjyshi futet në burg, është gjyshja e cila do ta gëzojë atë shtëpi. Po këta kështu i bëjnë planet dhe vrasin gjyshen. Nuk e dim ne deri në fund historia si do përfundoj. Kuptove? Historitë shqiptare janë të tilla dhe në ditët e sotme janë të shumta. Gjyshi dënoi, do kërkoj dhe eliminimi gjyshes. Dose do kërkoj dhe për gjyshen që do të nxjerrë një ishkull ta fusi dhe gjyshen atje ose diçka tjetër. Po mirë, më që ta marri. Ka shumë forma dhe mënyra. Atëherë eliminuan dhe gjyshen sipas teje dhe morën në banesën. Por ti e di që çifti në fjalë ka dhe dy vajza, ti mendojnë se ato dy vajza dhe familjarët e tyre do lejojnë motrën e madhe të bëjë gjithçka? Se po i them në një thriller vërtet tani. Po patjetër. Thriller apo kthejnë këto histori tona. Emigrantët tanë shqiptarë, përveç se janë jashtë arsimimit, një lloj formimi profesioni, ata janë dhe larg me ligjin, se në Shqipëri tashmë në ngjarjet e ndodhura shumë të shpeshta, të gjithë pa hapin syt dhe gjithë vëmendjen e kanë te ligji. Janë fare out me ligjin. Nuk thonë që edhe sikur një shtëpi janë 3 persona të tjerë do pjesësohet në 3. Lindita duhet të kuptoj pse gjykata italiane pa pasur prova i ka dhënë të drejtë minorenes, pavarësisht problematikave që minorenja ka pasur. Po, sepse ajo quhet përdhunim ose tentativë. Ngacmim seksual për vepra. Në pjesën time. Aty është jashtë ligji, është shumë më jashtë se sa në Shqipëri. Po pse i ka marrë përbashkë? Pa fakt. Pra sepse është e mitur. Sepse është akoma e paformuar. Është akoma e paformuar. Ka marrë vetëm thjesht moshën. Sa vjeç është? 14. Nuk ka marrë biografinë e saj në shkollë, në rrugë. Po kush e tha që nuk e ka marrë? Po përderisa ai personi ndodhet në burg, se kanë marrë konsiderat. Zonja tha, unë kam kaq vite nuk e kam parë një mbesën, ajo mund të jetë rehabilituar në një qendër. Se kanë marrë konsiderat. Se duhet jemi pak serioz. Po, prapë se jo. Se kanë marrë fare në konsiderat të pjesë. Kanë marrë vetëm certifikatën e vajzës, sa mosha 14, jo, një të mitër duhet ta marrim në mbrojtje. Dhe mbase e kanë marrë në mbrojtje. Të lutem, në polici, vajza ka qenë prezent në prani të psikologut, apo jo? Ky psikolog nuk ka kuptuar problematikën sipas teje të kësaj vajze me shumë problematika? Si ka ditur në atë minutë, sepse një person arrestohet... A bëhet një raport vlerësimi në gjykatën e të miturve? Ja, një sekond. Arrestohet sot dhe brenda 72 orëve merr vendimi, dhe u mor vendimin burg. Ajo psikologe nuk ka ditur asnjë opinion për këtë të mitur.
Më vonë ndoshta janë mbledhur. Më vonë përsëri me këto prova duhet prap marrë avokat personi që është ndaluar gjyshi në këtë rast dhe këtë faktësohet. Varet që avokati kanë marrë. Pra ti po ja atribon gjithë këtë dënim? Po, se pa fakte, në gjykata tona, pa fakte nuk asë një njëri nuk dënohet. Pra, në asë një moment ti nuk shkon... Po s'ka dhe logjika, ku të shon logjika? Kur s'kemi fakte, se më tani mbyti avokati. Po ku nuk i dosin për para, besoj se nuk mund të dalë... S'kemi shenja, pra, s'kemi shenja dhune, apo qëfarë? Shenja dhune për qëfarë? Po që i ka ngacmuar. Ngacmimi në vëndet dhe në pjesët intime nuk bëhet duke pasur shenja, Lindita. Po, dhe s'ka shenja, por në vëndet që ka kamera, që është e faktuar. Po brënda banesës duhet kesh kamera? Pa tjetër. Po kjo është e dënuar me ligjë që brënda banesës ti të vendosësh kamera? A është dënuar pa kriter fare, pa prova. Po çfarë të bën pra? Mund të jetë edhe kështu, po çfarë të bën ty ta besosh këtë gjë? Jo, nuk e besoj në asnjë rast. Se unë kam besim tek gjykatat në Itali dhe se duke marrë sjelljen e vajzës, sjellja e vajzës lë shumë për dëshiruar. Po ku e di ti që kjo vajzë ka bërë këtë sjellje? Kemi vetëm fjalën e gjyshës. Sjellje, po asnjë gjyshe nuk flet kohë për mbesën e vet. Si do flasi kohë gjyshja? Po në qoftë se pala tjetër del dhe hedh poshtë akuzat që ne tashmë nëpërmjet gjyshës po ngrejmë në këtë studio, jo ne personalisht, se nuk e njohim palën tjetër. Duhet të dilnin të na irozoni. Po sikur pala tjetër të thotë që kemi një zonjë me shumë probleme? Zonjë me probleme tani. Dhe ne kemi fakte që gjyshi e ka ngacmuar mbesën, atëherë si do flasim? Po faktet po, por nëse janë faktet i panderi ka marrë dënimin e merituar. Dënimin e merituar, por me një të mitur, me kaq shumë probleme, 1, 2, 3... Nuk na vjen në mendje tani të themi po, gjyshi e ka kryer. Por t'jeni të sigur që një gjysh biologjik asnjëherë nuk e bën një veprim të tillë. Jo, në them, natyra e shqiptarëve, e burrave, e baballarëve, e gjyshërve, për mënyrën se si përgëdhelin fëmijët e tyre, unë të thashë dashuria kuptohet. E babait shqiptar se si është dënuar. Kur e gjithë shkolla, ka shkuar për të marrë vajzën nga shkolla, e ka përqafuar si që përqafon çdo prind fëmijën këtu në Shqipëri, që i mitur ka ca drejta dhe ka ca kufinj, që nuk duhet kemi më ato përgëdheljet që kemi pasur gjithmonë, është dënuar ky baba shqiptar. Nga nxënësit e asaj shkolle, nga mësuesit, nga stafi pedagogjik për mënyrën se si e ka trajtuar vajzën e tij aty. Dhe ka thënë dhe është mbrojtur në gjykatë, që ne në Shqipëri kështu e përgëdhelim fëmijën. Kështu e tregojmë atë dashurinë dhe mirënjohjen. Megjithatë unë e marr me rezervat gjithë të histori, pa e dëgjuar palën tjetër, por thjesht shqetësimin e kësaj zonje 67 vjeç që i del në mbrojtje. Jeni të sigurt asnjë gjyshe nuk flet për mbesën ose asnjë gjysh nuk ngacmon mbesën. Në këtë përfundim dalim të gjithë me si shoqëri rasti sociale. Konkret ta ka hedhur poshtë këtë mendim tëndin, sepse gjyshja ka folur keq për mbesën. Nisur nga mosha e të miturës. Kupton? Edhe për t'i ardhur në ndihmë të miturës, për ta ndihmuar. Po e fusim gjyshin në burg që të rahatohet. Unë kam rezervat e mia në gjithë rrëfimin e zonjës. Patjetër, kjo ishte sipas këndvështrimit. Kjo është sipas këndvështrimit tim. Mirë, ndjekim hapësirën e dytë publicitare dhe rikthehemi më njëherë në studio. Mbas hapësirës së dytë publicitare jemi në pjesën e tretë dhe të fundit. Do t'i kërkoj ndjesë avokatit përpara se t'i jap fjalën, se po bëhemi gati të lidhemi dhe me palën tjetër, me vajzën e zonjës 67 vjeçe. Do presim pak çaste sapo dëgjohet Zilja. Jemi në transmetim, shpresoj që vajza e zonjës të na përgjigjet. Nëna e minorenës 2017-ës vetëm 14 vjeçe, që ka akuzuar gjyshin e saj në fakt për veprime të turpshme. Zotria nga 7 vjetë është dënuar vetëm 4, sipas bashkëshortes së tij, e cila ka rrëfyer një histori. Nuk po përgjigjet zonja në këto momente dhe do ta provojmë her pas here. Ndërkohë që Anila, kryeredaktoria, më dërgon edhe numrin që ta kem të mundur edhe unë aksesimin nga numri im i telefonit. Të shpresoj të paktën nëpërmjet WhatsAppit më përgjigjet zonja. Atëherë, avokat, jemi përballë një historie shumë tronditse, me akuza shumë të tmerrshme për sa i përket familjeve shqiptare që jetojnë në Itali. Por këto akuza janë edhe për familjet që jetojnë në Shqipëri. Ne si duhet marrim të gjitha hallet dhe problemet dhe i çojmë dhe nuk integrojmë kurrë. Tani, sipas teje, çfarë ka ndodhur?
Atëherë ajo që kemi Me supozime, gjithmonë. Po, tashmë jemi në vitin 2025 dhe me një herë ne kemi kalu 4 periudha të shpejta shoqërore dhe shoqëria ka dinamikat e saj. Pra kemi kaluar nga një varfëri e skajshme në një polarizim shoqëror mes shtresave të pasura, mes mënyrës me cilën fitohen mjetet e jetesës, mes mënyrës me cilën nxjerren mjetet e prodhimit edhe të gjitha këto marrëdhënie që janë prodhim pasqyrohen tashmë te familja. Njëri në kontributet kryesore për sa i takon rregullimit mirëqenies metet emigracioni edhe emigracioni na ka dërguar jashtë shtetit. Po kështu kemi një mekanizëm shumë të fuqishëm që është interneti, pra njerëzit tashmë bëjnë biznes edhe krijojnë marrëdhëniet e tyre qoftë edhe familjare nëpërmjet internetit dhe është një fushë të tërësisht e panjohur si për psikologët, si për avokatët, për gjyqtarët, për prokurorët, po pse jo edhe për ekspertet apo ekspertizat e ndryshme. Tashma kemi një çështje e cila bëhet të thënë për fakte konkrete. Kemi një fëmijë të mitur e cila shkon dhe bën një dëshmi dhe nuk na tregohet as pak se sa konsistente ishte kjo e mitur gjatë gjithë kohës në dëshmi. Këtë gjë ka vlerësuar vetëm një gjyqtar. Pra një gjyqtar në Republikën Italiane ka vendosur që dëshmia një të mitur i Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Unë jam Evisa Meti, drejtuesja e emisionit Me zemër të hapur në televizionin News 24. Ndjes ju shqetësoj zonja Majlinda, por kam nënën tuaj në një lidhje të drejtë për drejtë nga Italia, e cila ka treguar që vajza juaj ka akuzuar babain tuaj për veprime të turpshme. Çfarë ka ndodhur sipas teje? Nuk jam e detyruar të flas fare, sepse unë me atë zonjë kam mbyllur muhabetet. Pa, jo zonja është nëna juaj apo jo? Ishte, po, ishte. Ishte nëna juaj, nuk është më nëna juaj? Jo, nuk ekziston. Një femër që mbron një burr që ka dashur të ka ngacmuar mbesën, edhe ajo mbron atë burrë, edhe po fëmin e vet edhe mbesën, ajo nuk është, në radhë parë nuk është femër, radhë të dytë nuk është nënë. Jam absolutisht dakord me juve, por në certifikatën tuaj personale, mëmësia juaj, si e ka emrin? Ta ketë si të doj, po do ta heqi dhe emrin nga mëmësia të bëj çfarë doj. Jo, ajo femër jam shumë e lodhur. Më falni se nuk ju njoh, kam respekt se jeni gazetare. Faleminderit. Megjithatë, unë them vetëm kaq. Unë kam një certifikat, 3 certifikata nga 3 gjyqe të larta të Italisë, që vajza ime ka fituar dhe ai njeri po paguar në Shëmburg. Ajo zonjë çfarë është duke kërkuar? Ajo zonjë thotë që bashkëshorti, babai juaj, bashkëshorti i saj, është dënuar pa fakte dhe pa prova. Vajza juaj ka qenë përdoruese? Dënojnë pa fakte dhe pa prova. Sipas jush në Itali dënojnë pa fakte dhe pa prova? Jo, sipas meje. Më falni, që ju nuk duhet ta dëgjoni fare sepse ajo është për të kuruar një herë. Ajo është në rregull nga trutë e kokës. Ashtu thotë edhe ajo për juve, ndërkohë. Po si jo, duket. Po si jo, unë jam shumë e ngarkuar emocionalisht nga të këqija që më ka bërë ai burri vetë dhe ajo bashkë. Atëherë, çfarë ju ka treguar vajza në lidhje me babain tuaj? Çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur që ai ka prekur fëmin, ka prekur. Vajza juaj ka qenë përdoruese lëndëve narkotike, ka vjedhur her pas here, ka qenë problematike? Zonjë dashur, çdo gjë certifikuar nga asistenca sociale, nga xhudiçet, nga tribunalet e Italisë. Që e sekondovoj, me që sipas jush, dënojnë një burr të pafajshëm, nga një e akuzuar, nga një fëmijë e droguar, nga një vajzë e droguar, po këtu jemi i fundi botës. Atëherë ju thoni që ka pasur provat mjaftueshme, po në Shqipëri. Mirë. Asistenca sociale. Aksu më falni, psikolog, nuk keni. E njëjta gjë është dhe këtu, Anci. Për mua funksionojnë, kanë funksionuar përpara Shqipërisë. Atëherë kush kanë qenë provat pra? Kush kanë qenë provat? Si është vërtetuar ngacmimi? Provat kanë qenë që ka vajtur një minorene, i është ankuar nënës vetë, nëna vetë ka hedhur në gjyq. Po si e keni provuar pra? Si e keni provuar? Është provuar, sepse fëmija nuk ka si të gënjej, se nuk është as budallaqe, nuk është as e droguar, e kam unë fëmijë, e kam shtëpi. Po të ishte një gjë e tillë, ishte e para që do thoja, më lutem shumë. Sa larg nënës tuaj banoni juve? Kurdo? Sa larg nënës tuaj banoni ju, prindërve tuaj? 2 minuta, në anke, 1 minutë. Po si ka mundësi në gjithë të vite mbesa juaj nuk është parë asnjëherë me gjyshen? Çe kuptimi? Të jem ballavaquar në rrugë, ajo thotë nuk e njoh mbesën.
Pëse ajo dhe gjë këtu, unë nuk e kam lejuar, Denis, Basa. Nuk e kam lejuar unë fëmin tim të bashkohet më me to njerë. Fëmija im s'ka punë me një njeri që mbron burin e vetë, as unë as fëmija im s'ka më punë. Pra, ju nuk keni pasur për qëllim të merrni shtëpinë e prindërve, se ajo thotë që qëllimi ka qenë për të më marrë shtëpinë. Ajo kur erdhi zonjë dashur, kur erdhi më tha mua, të kërkoj falje, erdhi para ca muajve, kërkoj falje do pi helmin, po s'm fole ti, më fal çat kam bërë, pero unë gjirë baban nga burgut, lutem shumë. Momenti që më tha këtë gjë, se unë do t'jap shtëpinë, unë po t'ishe se doja shtëpinë asaj, unë i thosha në moment, po, da e bëjmë shumë, jep shtëpinë dhe unë po lëroj nga burgu. Ç'është kjo logjik që ka kjo femër e smur? Si kështu liroj nga burgu nga fjalë. Ai njeri duhet paguaj, pastaj zonjë, ju nuk më njihni. Unë jam shumë. Po patjetër, prandaj po ju pyes edhe juve për të kuptuar çfarë ka ndodhur në familjen tuaj. Ja, falë që ju kthej ju ngri këtë zë, sepse jam shumë. Jo, s'ka problem, e kuptoj. Nga kjo njeri. Jam shumë e ngarkuar. Ajo zonjë, unë tisha në një njeri, në një individ, në një femër, që unë jam keq ekonomikisht, unë jam shumë mirë, zonjë dashur, kam 2 shtëpi. Nuk kam nevojë unë për Alena asaj. Që ka ajo atje? Të lutem, të mos flasim me këtë gjuhë. Po më pyet avokati i studios, që nuk ka lidhje me familjen tuaj, as me familjen e nënës tuaj, është avokati i studios. Zoti Ylli Kameri pyet, a janë sekuestruar telefonat celular të vajzës edhe të babait tuaj? Po, gocës time po. Sepse ka qenë përpara 6 psikologëve që e kanë ekzaminuar trurin e si fliste e çabonte e gjitha. Ta ti që nuk e di. Po, mund t'i flisni zonjë se ju dëgjoj. Janë sekuestruar telefonat. Janë sekuestruar telefonat, po? Një pyetje. Po, kur vajza Përpara se të ma thot mua, goca ime, kanë dalë 4 dëshmitarë në gjyq, që ja ka thënë atyre përpara se të ma thot mua. Kush janë këta dëshmitar? Kush janë? 2 dëshmitar, telefonat janë shoqja ime, shoqja vetë ngusht, edhe sinjuar e djalit tim, që i thoshin thuj mamit, jo se kam frikë. Atëherë ajo, në momentin që ka vajtë fëmia im, edhe është brazur te njerëz të tjerë, si mbas asaj, kanë dëshmuar në gjyq, si mbas asaj zonjës i ka folë me ju, nuk janë prova këto, përpara se fëmia im triste me mua. Ja, vjen edhe një pyetje nga psikologja Lindita Hoxha, po Lindita. Nga momenti që vajza ju shpreh nënës, kështu, kjo si vlerësoj figurën e babait të saj? Në momentin që vajza të ka treguar në lidhje me ngacmimin, ti si ke vlerësuar figurën e babait? Në moment kam thonë, Denis, qa po thua, ka emrin Denis, goca? Qa po thua, sepse është babi im, edhe kam rënë brapsh. Nuk më kanë rënë të fikët, e mbaj më shumë, kam pas divanin e di që kam rënë, se nuk është gjelet. Brapa, i kam marrë celula, më tha, mami e di dhe komshia, tha, ja kam thonë para se ta them ty. I kam marrë direkt telefonin gocës nga dora, se tash më si qonë i mesat komshies. Thuj qa po të them unë mami tim. Ja mora në sekund, nuk ishte nga ta bënte, dhe i shkoj direkt komshies, 65 vjeqe, dhe i them, Anto, qa po më thot goca, është e vërtet ma ka thonë mua një muaj për para. Lutem shumë. Qartë, ti ke dhe 2 motra. 2 motrat e tua si janë pozicionuar, në krah të kujt? Po, në fillim direkt me mua, një 7 muaj, pasaj nuk e di se qa i bëri ajo ma lavazhin e trurit të dyjave dhe vajtë me tjo. Duke qenë se ti e vajza ati babai dhe i rritur nga i baba, mendon se ai i ka kryer veprimet përkundrejt vajzës sënde? Mendoj se po, sepse kohët e fundit nuk ishte Monterezi për këto, se si ishte Monterezi nga trut nga cmon, vini na unakonin gjithë gratë e lagjes që i nga cmon të rrugë, një komshi italiane aty afër, kam dëshmit në Itali të karabinjerët ku jetoj, që ka bërë denansimin me gjithë burin e vetë që ka bërë stalking 15 vjetë me këtë komshi edhe ajo zonjë. Unë të falenderoj dhe të kërkoj ndjes që ishim drejt për së drejti, keni pyetje të tjera? Po, vajza sosi është rehabilituar? Atere, është rehabilituar vajza? Nga kjo rast që ka ndodhur? Për një perkors psikologjik, e ndihmoj jashtë mase ky perkors, vajza ime ka mbaruar Milano kurs për estetiste, punon, vazhdon jetë shumë normale. Falenderit të zonjë dhe të kërkoj ndjes për shqetësimin. Po, ja 1 minutë, 1 minutë. Telefoni, vetëm celulari i vajzës, është sekuestruar nga organet policore. Po, vetëm telefoni vajzës është sekuestruar nga? Është sekuestruar dhe është, tha, po, ja kanë sekuestruar. Po, është nështruar ekspertizës, që një njërë. Ekspertizës i është nështruar celulari vajzës, pyet avokati? Po, plas nga ana, Deniz, ma i tu celulari sa të sekuestrat, no? No, okej. Assolutissimamente, asë njëri se ka sekuestruar. Asë njëri nuk e ka sekuestruar. Mirë, falenderoj, ishe i qartë. Zonja Majlinda, ma përshëndetje dhe Denisën, ndoshta do mbetemi në komunikim bashkë, ju kërkoj ndjes për shqetësimin. Falenderit edhe njërë. Falenderit. Avokat. Po,
Jemi në fund dhe do ta mbyll me mendimin tënd. Nuk e dija na ka ndjekur dhe zonja Vera nga Italia, çfarë tha e bia, po? Po, avokat. Çdo gjë në këtë botë është relative dhe unë mendimin tim e ndalova që gjyqtari ka vlerësuar që dëshmia e vajzës së mitur është konsistente edhe me mi bazën e dëshmisë së vajzës dhe mi bazën e të gjitha rrethanave që kanë buru nga dëshmia e vajzës, ai ka dënuar një person mi bazën e rregullave të shtetit italian. Në procedurë, si avokat di që nuk ka një të vërtetë, e vërteta nuk është absolute, e vërteta ka të vërtet faktike, pra ku ti shikon faktin edhe e din domethënë se çfarë ka ndodhur. Ka interpretim të vërtetës dhe është ky rasti domethënë që vajza jep një dëshmi dhe ky është fakti dhe më pas interpretohet nga komshiu, interpretohet rastësisht nga një person tjetër, pra procedohet. Ka një të vërtet tjetër që është e vërteta procedurale, pra nëse ti parashtron disa pretendime tashti mund t'i ngresh edhe më vonë, por nëse nuk i parashtron tashti nuk mund t'i ngresh më vonë, edhe të rëzohen ato pretendime me faktin që nuk ke qenë diligjent, nuk ke mbrojt veten. Dhe më në fund është edhe e vërteta manipulative që i përshtatet sistemit ligjor italian, i cili siç ka institucione që zbulojnë të vërtetën në mënyrë shkencore dhe në mënyrë profesionale, po ashtu ka edhe avokat apo manipulator të sistemit të cilat nga anët ligjore përdorin këtë sistem për arsye dhe për përfitime personale. Në rastin konkret ku jemi avokat? Atëherë, në rastin konkret ne jemi tek fakti që kemi të bëjmë me një dëshmi të miturit dhe normalisht në momentin që ke një dëshmi nga një person që është i pa zot për të mbrojtur dhe është i pa aft, dëshmi e cila proceduralisht do të vlerësohet 100% e vërtet, pothuajse nga gjykata, pra është pothuajse e sigurt që një i çmendur, një i pazoti, një sakat, një person i cili ka tmeta, në momentin domethënë që bën dëshmi dhe tregon, dëshmia e tij ka një fuqi të jashtëzakonshme në krahasim me një njerëz normal, cilin ti do përpiqesh që nëpërmjet arsyes, induksionit, deduksionit ta hedhësh poshtë. Kurse një person i cili ka fituar empatinë e sistemit, konkretisht gjyqtarit, avokatit apo dikujt tjetër dhe është shumë e thjeshtë me fitu empatinë, ti është shumë e vështirë domethënë që ta rrezosh. Kam pas raste manipulative të pastra, të pabesueshme të femrave, sepse pikërisht ndërthurja e internetit me mendjen e femrës është e jashtëzakonisht shpërthyese, në sidomos me të miturit. Ka një rregull me cilin fatkeqësisht unë e kam empirik. Jam rrit me të, e kam mësua të, edhe nuk ka nevojë me ma hedh kush poshtë, sepse nuk ja pranoj domethënë mendimin e kundërt. Është rregulli që çdo fëmijë 6 vjeç, 100% ditë gënjej. Pra, ky është rregull cilin fatkeqësisht e kam mësuar nga një studim i një universiteti anglez, i cili ndoshta ishte lajm edhe i faqeve që klikohen, por isha shumë mirë atëherë kur e mësova domethënë këtë rregull. Pra, të gjithë fëmijët dinë t'ja hedhin fajin shokut vet. Të gjithë fëmijët janë të pafajshëm. Psikologët, cilët punojnë nëpër shkolla, që punojnë me fëmijën, e dinë shumë mirë. Nuk ka asnjë prind që vjen te dera e shkollës dhe thotë, fëmia im kishte faj, i vodhi këtë stilolapsën shokut vet, ka marrë ta dorëzoj dhe duhet të dënohet. S'ka. Zero. S'ka. Asnjë rast. Do ma tregosh? Po patjetër, mbas emisionit mund ta tregoj. Për të mos përfshirë edhe persona tjera, ose mos të sjellim historitë tona personale. Ka avokat. Prindrit vinë aty dhe me 99% i trajtojnë to probleme duke mbrojt fëmijën e vet edhe kur e din shumë mirë që ka gabim. Edhe kur faji është i pa emër, domethënë gjithmonë mbrojnë fëmijën e vet, përpiqen domethënë që të mbulojnë domethënë situatën edhe ta anashkalojnë të problem. Nuk ka prind që ka bërë denoncim për fëmijën e vet polici, për kryerjen e një veprimi apo mosveprimi. Nuk du t'i marrë domethënë fletët e lavdërimit personale apo të tjerat. Nuk ka nga këto raste. Të gjitha mund të jenë kallëzime fiktive, veprime fiktive. Në bazë interesi, thua ti. Dhe unë besoj domethënë që në këtë rast kemi të bëjmë me një manipulim të situatës, ashtu siç tha psikologja, sepse vetë sistemi që është kriju mbi bazën e empatisë për personat e dhunuar. Të gjithë personat e dhunuar merren në mbrojtje tashmë nga gjykata, nga sistemi gjyqësor. Çështje të tilla kemi diskutuar në këtë emision, janë shumë të shtrenjta për të mbrojtur, sepse kërkojnë shumë punë, kërkojnë shumë mund, kërkojnë shumë
mendime dhe ekspertizë e cila mund të dështoj edhe mund të qedoj, jo vetëm dështim, po edhe mund të qedoj në çdo rast, pra mund të mos pranohet. Unë kam raste të personave që janë të akuzuar sot në burg, të cilët kanë njoftu policinë, raportet e shërbimit nuk ekzistojnë, telefonatat nuk ekzistojnë. Kam analizën e tabulateve telefonike, përmbajtjen e celularit që tregojnë të gjitha dhënat të ndryshme, domethënë nga akuza, dhe janë prokuror me eksperiencë, ekspertë me eksperiencë, gjyqtar me eksperiencë, të cilët i kanë pranuar si prova, edhe normalisht nuk ke çfarë bën. Pra kjo çështje thua ti, nga drejtësia italiane nuk është e kopsitur ashtu siç duhet? Çfarë na tha nëna e fëmiturës dhe gjyqja? Çat desha të tregoj, kemi disa breze që janë rrit, domethënë gjatë viteve 1990 deri sot. Interneti, fuqia edhe e rrjeteve sociale, mënyra se si procedohet me rrjeteve sociale është pothuajse zero në njohuritë e një gjyqtari. Pothuajse zero. Pra nuk kanë kohë që të merren domethënë me këto. Unë jam avokat, 25 vjet. Unë s'di gjatë që është dark webi. Është diçka domethënë shumë e përmendur, por nuk e di se ç'është. Unë s'di të përdori Instagramin, është diçka domethënë që e përdorin shokët e mi, e përdorin gjithë. Nuk di ta përdori. Di të përdori mirë Facebookun, di të analizoj Facebookun sepse atë përdori, po Facebooku është para 15 vitesh, domethënë ka dalë nga tregu. Tash i kanë hyrë sisteme të tjera, mënyra tjera komunikimi, rrjete tjera sociale, forma tjera që nuk ke kohën për t'i mësu, nuk ke dëshirën, s'ke interesin për t'i mësu, çështje tjetër, po është edhe çështje moshe. Pra nuk arrin ta kapësh. Kemi një tufë me psikologë atje, domethënë që janë marrë domethënë me rastin. Kishte ndonjëri dyshime për sa i takon mënyrës se si gënjen ky fëmijë. Pra, një fëmijë i cili pa dyshim në jetën e vet ka gënjur të paktën një herë. Kishte e tregoi domethënë këtë rastin e gënjeshtër. Pra duhet kemi diçka sepse empatia dhe mënyra se si hetohen çështjet ta mbyllin gojën. Sepse thonë Lindita nuk ka gënjur asnjëherë në jetën e vet, ti s'mund t'i kërkosh më llogari sepse një minorene sipas nënës e vën përballë 7 psikologëve. Po nëna s'ka gënjur kur tha fëmia im, tha tash ti çati them tash ti unë asaj. Unë jam me parimin që fëmia jot po motor ditë gënjej. Ti zbulo kur gënjen fëmia. Pra, dhe kjo fjali e nënës së 14 vjeçares, të lutem Lindita, përjashton gjithçka. Dhe përjashton gjithçka. Ekskluzive të mendimit kundra. Dakor. Të iku, marrë për s'ke ç'a diskuton më. Qartë, ti thua që ky zotrin nuk e ka bërë veprimin e turpshëm për kundrejt mbesës? Unë nuk di nëse e ka bërë, unë do doja domethënë që nëna, domethënë gjyqja që mori telefon, ti drejtohet gjykatës dhe të kërkoj sekuestrimin e telefonit me avokat. Qartë. Të marri përmbajtjen e telefonit të asaj fëmije 14 vjeç, që nga mosha 8 deri në 14 vjeç, të verifikojnë çfarë faqesh interneti, çfarë filma shikon, sepse të thashun ty, kam pas raste manipulimi, kanon brenda komisariatit. Personi çonte mesazh dëshmitarit, domethënë që thuj kështu sepse kështu domethënë duhet jepet me emra fallco dhe ndodhte brenda komisariatit. Qartë. Policisë në nënvëzhgimin e kamerave. Po me një ndryshim shumë të madh, që ati është Itali dhe këtu është Shqipëri. Po këtu ishte Shqipëri, unë po flas çka kanon Shqipëri, nuk e di se çanon në Itali, sepse nuk e njoh atë sistem, s'kam kompetencë që të shtoj. E kuptoj. Lindita se më duhet ta mbyll. Lindit, faleminderit avokat. Po, më duhet ta mbyll. Dua të theksoj dhe jam mëse e bindur edhe për pjesën që thot avokati për telefonin, sepse nëse i bëhet ekspertiza telefonit, aty zbulohet dhe identiteti i kësaj të miturve. Sepse në telefon e kemi 500 persona dhe flasim me 300. Zbulohet dhe personaliteti i kësaj të miture dhe zbardhet dhe ngjarja për gjyshin mos të rinë në burg kot. Ju jeni të bindur se ndoshta edhe ajo që rrëfeu zonja në pjesën e parë nuk ka pasur mundësi të mbrohet pala tjetër, por shkurtimisht ato folën dhe ishin përballë njëra tjetrës. Zonja Vera, më dëgjon? Po. Atëherë, kush është thirrja jote e fundit nga studio e emisionit Me Zemër Të Hapur? Thirrja ime e fundit, unë jam me psikologë dhe me avokatin se unë që hedh mbesën poshtë, mbesa është gjaku i gjaku. Dhe mbesa ime ka qenë me 100 probleme, do ta vini shumë mirë për shpirtat i vllajt. Mbesa ka manipuluese për çdo gjë. Më ka thënë avokati vet, mirë ti çfarë ke? Se burri tën nuk është Majlinda ju mohoj si nën. E dashur. Të mohoj si nën. Nuk e kam idenë se kush është Majlinda. Majlinda është më kejtë e bia. Të lutem, ajo tha që përpara 2 muajsh keni qenë në shtëpinë e saj dhe keni thënë që unë do helmoj veten, por të lutem më shpëto burrin. Jo në shtëpi. Atëherë, zonja Vera. Se nuk jemi ajo familje,
të katandisemi kështu. Si e kam thënë, po jo ti unem si qëto ta e festa, ta ashti që buri botës i ka vajtë poshtë derës e ulurin edhe puri sa i ambulon. Atërë të dhja me probleme. Mirë, të mos nxirrni të palarat njëra tjetrës qoftë edhe për çështje shumë intime. Ajo meriton, zonja Elvis, e meriton çdo gjë, se ajo më ka pirë gjakun. Ajo më ka pirë gjakun, baba im një manet ma ka lënë me gojë. Kjo lloj fëmije më tha kaq, për shpirtat i vllajt më ka vdekur, më ka thënë kaq. Kjo do të futur ta hedhësh në gropë, tha mua, se kjo është gjak pirse. E ka njohur që 5 vjeçe. Megjithatë ajo mbetet fëmia jot. Gjithsesi, të ka bërë nën për herë të parë. Le të ngelet atë të bëj ADN se nuk është timja. Ajo duhet të bëj ADN. Më mirë se sa ju që e keni lindur tani të mos shkojmë në ekstreme, besoj se përmbesën, po thot përmbesën. Unë ndryshua tema e diskutimeve totalisht. Duhet merret celulari se ka pasur në WhatsApp 20 qamata që i ka thirrë burit tim. Ai si ka kthyer asnjë përgjigje. E kemi kapur neve, ja kam treguar avokatit, po avukati im ka qenë shumë avukati kejte, mua më ka vjetë banka 60.000, kam dokumenta dhe avukati u bë komplice, u bë dakord me bankën. Dakord, avokat, qarë ka se duhet ta mbyll? Kemi kaluar çdo minutash? Unë ditë të them që unë normalisht do eci dhe thënë me eksperiencen, kam pas rastet të vajzëve 14 vjeqe, që akuzuar një person, pa faj, që ka vjedhë dhe thënë laptopin, në një kohë që ato e kishin fsheh vetë laptopin, dilte nga rrethanat e ngjarjes edhe u manipulu tërësisht ngjarje u dënu dhe thënë personi për vjedhjen e një laptopi. Pra, vetëm për të fsheh faktin që kishin hyrë në faqe pornografike me virus, të cilat shumë fishohen, edhe qa bënë, dhe thënë, akuzuar një person, cilin ato e njifnin shumë mirë, e bënë si kur se njifnin, edhe gjdo gjatë, dhe thënë, u pranu, dhe thënë, falenderoj avokatin, falenderoj psikologën, zonja Verat, falenderoj që ishe ditën e sotme drejt për së drejti, falenderoj dhe Majlindën që na u përgjigj telefonatave tona, falenderoj dhe gjitha ta që na kanë ndjekur drejt për së drejti ditën e sotme, bashkë takojmë në ditët në vijim. Deri atëherë, miru takofshim.